Instituti Demokracia për Zhvillim D4D sot organizoi sesionin informues për lejen prindërore si pikë të propozuar në draft projekt ligjin për pushimin e leonisë dhe për pushimin prindëror. Ky takim në kuadër të projektit leja prindërore për barazi gjinore, ku qëllimi i këtij sesioni informues ishte që të ofrohet hapësirë për të diskutuar së bashku me përfaqësues nga shoqëria civile dhe kuvendi komunal lidhur me propozimet e draft ligjit për pushimin e leonisë dhe për pushimin prindëror. Gjatë këtij takimi, fokusi i veçantë ishte çështja e ngritur si draft projekt ligji për konsultimin publik, si dhe pushimin leonis, më pastaj atësis dhe pushimin prindëror, si dhe propozimet që vijnë nga shoqëria civile, ka potencuar Ajete Kërçeli, koordinatore e këtij projekti. Konkretisht kemi diskutuar për modelin e prezentuar nga qeveria, edhe kemi propozuar modelin që është nis nga D4D dhe shumë organizata tjera, që është si përgjigje ndaj, domethënë, diskriminimit që ndodh në tregun e punës për gratë dhe jo vetëm, edhe krijimit të mundësimit të pavallarëve për me marrë pushim prindëror që me qenë do të thënë më aktiv në kujdes ndaj fëmijëve, njëjtën kohë me mundësu transformimin e roleve gjinore që me largu barrën e përgjegjësisë vetëm nga gratë, po me mundësu që me pas do të thënë fëmia qasje në kujdes prej të dy prindërve, si pe i nënës ashtu dhe pe babas, që cili njëjtën kohë edhe mundëson do të thënë aktivizimin më të hershëm të grave në treg të punës. Deputetja Drita Millaku tha se është një iniciativë që ky draft ligj ka filluar ndëgjimet publike dhe presim që së shpejti të vijë në kuvend. Pasi që unë jam edhe në Komisionin e Shëndetësisë, pata kënaqësi që ndëgjova këto propozime nga shoqëria civile. Kjo është një iniciativë jashtëzakonisht e mirë, kur kihet parasysh që ky draft ligj veç ka filluar dëgjimet publike dhe tani shumë shpejt na sillet në kuvend, neve si Komision për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale, me qenë se jam edhe antare këtij komisionit, pa ta kënaqësinë sot t'i dëgjoj rekomandimet të cilat kanë dalë prej shoqërisë civile dhe organizatave të ndryshme, jo qeveritare, sa i përket këtij draft ligji. Sadia Jakupi, kryetare e Forumit të Gruas Lidhjes Demokratike të Kosovës, Degan, prezenta se unë si kuvendare pres që ky draft ligj të hyjë dhe të ligjësohet dhe me propozime kaq të rëndësishme të marra edhe nga shoqëria civile. Unë si kuvendare e presoj shumë pozitiv, për arsye se prisim që me qenë se i kemi ligjet, ato të na implementojnë dhe ky draft të hyjë në ligj. Ndërkaq që zonja Kërçeli thasa nga pjesëmarrësit që të mirën parasysh modelet për të propozuar nga shoqëria civile që dhe mundësitë të dy prindëve për të drejtat e pushimit të leonisë të u takojnë të dyve me pagesë së paku për një vit. Gjatë diskutimit u vrej që përgjithsisht domethënë pjesëmarrësit dhe pjesëmarrësit që ishin këtu rekomanduan që të merren parasysh modelet e propozuara nga shoqëria civile, që duhet të kemi një model i cili e mundson një balanc më të mirë mes jetës private dhe jetës punës, në konkretisht që mundson të dy prindërve të kenë pushim prindëror me pagesë dhe që ju mundson të dy prindërve të balancojnë më mirë jetën e tyre dhe të kenë më shumë mundësi të qëndrojnë pranë fëmijëve, sidomos gjatë vitit të parë kur është më e rëndësishme.